Të dashur miqë, është kohë që të kuptojmë si ka qenë kjo ditë për festivalin e filmit Prefest, çfarë do të ketë në vazhdim dhe çfarë është duke ndodhur në këtë kohë. Edhe sot me ne është Minka Berisha, zyrtare për komunikim. Minka, faleminderit shumë që jeni sot këtu. Faleminderit për juve. A je lodhshëm? Është dita e tretë. Është dita e tretë. Jemi lodh, po nuk kemi hapësirë as mas me mendu fjalën lodhje le. Se po bëni diçka të mrekullueshme, është mos e. Po bëjmë diçka që po ecë motor edhe s'po kemi as ndjenjën e kohës në këto momente, kështu që për momentin gjithë janë të shku si pas planeve, gjithë shka është të duke rrjedhë në rrjedhën e vetë. Kemi shumë të ftuar, shumë mësafir, po shpresojmë që moti nuk do na i prish më planet dhe nuk na detyroj të anulojmë filma si që këtu edhe mëra. Këtu edhe doja të ndalesha, te kushtet atmosferike të cilat bën që filmat të cilat kanë pasur të prezentohen djetë, të shtyhen për sot, aktivitetet të cilat kanë pasur që ndjojnë hapsira të hapura, të ndryshohet, si po ndikon krejt kjo? Ditën e djeshme në është dashtë me anullu një film që na ka erë nga mashinëria dhe venisht i Arben Thaqit që ka pas plan të shfaqet në sheshin të Zahir Pajaziti, për shkak të shiut është anullu. Po i njëti është shfaqë sot në teatrin kombëtar nga ora 16, po mendoj që ende është duke u transmitu atje. Filmat që kam pas në open air të muzeu, nuk kemi ndë një program se kur do të shfaqet prap, por koha për në ndikon edhe në tapet të kuqë, sepse dhe dje përshka këtë shiut janë është pezullu edhe after party që ka pas me umbajt. Tendën e kemi, po prapë se prapë rrugët e lagura, pasaj njerëzit edhe nuk kanë... Përtojnë me dalë shi. Nuk kanë qejf me dalë shumë në përkësi kohë me u maltretu. Në vërtet. Po shpresojnë që... Perëndia do t'jetë në krahën tonë dhe nuk do t'ketë më shumë. Uroj, Minka, po du me undalë t'i ka jo që e përmendëm bashkë pakës më herët, para se t'villonim këto bisejt. Ka pasur një pritje jashtë zakonisht pozitive të qytetarve ka shi këti edicionit të Prefestit. Komente nga më të mirat, fotot nga më të shumë të atë në rjetët sociale, duke që ka pasur të tilë që ka në ardhëm në tapetim në kuqë, tjeshtë për të bërë ndoshtë arre një foto, por e rëndësishme është që i është kushtuar një vëmendje jashtë zakonisht e madhe nga ana e qytetarëve. Një kuriozitet kështu, për pak ore kemi pas të blokuam akontin e Instagramit të Prefestit nga shumë njerës që në kanë bërë tag. Kështu që veç ajo ka lanë me kuptu se sa ka qenë interesimi, plus asaj njerëzit janë edhe janë lodhë. Duke që ndru mbyllë dhe ka qenë turitur, nëse mi me thamë, për me pas aktivitetet tila. E si do mos deshëm apo s'deshëm, kemi mas që janë adhuruës të filmave dhe muzikës të mirë. E vërtet, shumë e vërtet. Tani, të flasim për atë qëfar ndodhi gjatë ditës sësotme, është diskutuar për filmat e Kosovës, bugjetin e ullë, por edhe për festivalet e ma. E më dhatë të cilat më banë, për kundër krejt këtyre kushteve dhe mbështetjes, ndoshtë ajo të duhur institucionale, ka shikë saj fushë. Një është njëra prej ngjarjeve të para që ka ndodhur sot? Po, sot që nga ora 11 kemi pasur një panel diskutim është sa i përket pri forumit, të dheqëm nga Besnik Krapi, kemi pasur gjithashtu të ftuar zotin Daniel, i cili në nderoj me ardhjen e ti, Ministrën e Kulturës, zotria Irula Qekun, pasaj kemi pasur Shkumbimi Srefin dhe producentin e ikonës Ullukën, ka qenë një diskutim shumë i ngjeshur rrëth bugjetit tullë të filmave kosovar dhe festivaleve të mëdha. Jemi mësu, kemi qenë dëshmitar me pas filma që kanë mëri deri në festivalet më me emër, me bugjet kosovar të onim tullët, dhe kanë rezultu të jenë super produksion. Është folur për punën si bëhet para produksion dhe pas produksion, si shkojnë gjirimet, si shkojnë krejt gjërat, pas ta imbledhja e fondeve që është pjesa ma e rëndë në industrinë e filmit. Pati premtime nga ministri për ndryshim të situatës në favor të film bërse? Po, sigurisht që pati premtime. Premtime ka kështit shumë, apo... Diskutimi i sotëm nuk ka qenë i bazuar në premtimet. Ministri par një qasje shumë më të hapur rrëth industris dhe rrëth filmbërje sa që është prit dhe nuk ka qenë i vtuar për me bashkë bisedu për premtimet. E kuptaj.
Mirë, edhe është diskutua dhe për shqitjen dhe distribuimin e filma? Po, ka fillu nga ora 16:30, po flipët me zotrin Halvar. Ajo është agenti shqitjes i njohur në industrinë e filmit. Së bashku me Besni Krapin, e cili është edhe direktori Pri Forumit, janë duke e bërë këtë debat në tapet kuq të teatrit koptar, kështë që nëse jeni aty afër dhe keni dëshirë me pa, po na ndisht një live në rrjete sociale, mund dhe një më ndalë dhe me dëgju gjithë shka rreth shqitjes dhe distribuimit të filmit. Mënyrës se si bëhet kretje, punë që është jashtë zakonisht e rëndësishme. Aty bazon gjithë rrjeta e filmit dhe regjistrimit. Se jo suksesi filmave të Kosovës me tekstëve që janë viteve të fundit? Sigurisht që po, gjithë të filmat e sukseshëm të fundit të Kosovës nuk është që kam pasë ndë një bugjet të lartë. Gjitha janë me bugjet të ullët, e ceka dhe me... Po, po. Po, fati mirë ka qenë se kanë qenë në koprodukcion me disa shtetet të tjera, me disa kompanit të tjera dhe kështu është mbledh një shumë simbolike për të bërë diçka, sepse nëse e shojmë vlerën e atyre filmave dhe anën vizuele, punën, ekipën, ajo kushton shumë në një... Nëse mundem me thanë në një univers paralel, du të kushton të shumë më shumë. Mund të amarë me. Minka, e rëndësishme është që si në këta edicion, ashtu dhe në edicionet e kaluar, a mu starojmë të përmendim, në Prifest kemi pasu mundësi të takojmë disa pri njerëzët të cilët kanë bërë dhe vazhdojnë të bëjnë të themi shumë për kinematografin evropiane, kinematografin botërore, ndo shta më mirë të themi në përgjithsi. Dhe pikrish këta njerës, Prifest i siel në Kosovë, sot ka pasur mundësi ata që e duan filmin dhe të kuptojnë më shumë të kenë, kjenë pjesë një bashkë bisedimi me drejtorin e Akademisë Evropiane të filmit. Një gjë që më pobesoj, ndodhë shumë rralë në Kosovë. Ka qenë deri veçantë për ne ta kemi zotrin Matis këtu drejtorin e Akademisë Evropiane të filmit. A i ka nda me neve se si shkojnë procedura e antarësimit, nga procedura e antarësimit, pas taj të qenurit dhe të bërit film në rjetën apo zonën që quët zonën evropiane, pas taj ka zhatë tema shumë diri sa përfunduam dhe arritëm të përfundojmë diri në ceremoninë e ndarjeve të qmimeve në Akademinë Evropiane të filmit. Pati shumë qytetarë që undalen me dëgju këtë bashkë bisedim, sepse dhe këj umbajt në tapet e kush dhe ishte hapër edhe për publikun edhe. Pra, e mirë është që edhe ata të cilët nuk ka një ftesë zyrtare, ose nuk ka një bilet, munden me qenë pjesë e këtëre bashkë bisedim? Po, gjitha këto bashkë bisedim, panel diskutim është janë të hapër edhe për publikun edhe për mediat. Kush do që shprej vullnet dhe ka dëshirë me qenë ose me bashkë bisedu edhe bashkë bisedimin, e kanë opcion që munden me shumë lejt me i parashtru pytje dhe me elaboru problemet që i kemi ne. Pat për i tyre, ishim të gëzushëm që pëndodhë kjo, sepse jemi mësu që jo gjithë kush një emrat të një fushë, si që është zotri Matis, që është i lartë në profesionin e vetë dhe në kanë dëru neve këtu në zemër të Prishtinës me ardhin e ti. Sigurisht, është një gjë shumë e madhe, ju vetëm për Prifest, por për kinematografin tonë në përgjësi. Tani, treguam që ka një interesim shumë të madhe të atyre që duan të jenë pjese e këti festivali. Sa po arjen të respektojnë masat anti-Covid në minkam, duke qenë se po balavachojmi me një numër jërë sako një shtë madhe të raseve të reja, dhe kritë kjo ka ndikuar që të kemi masat të reja dhe natyrisht edhe masat kanë bërë që të themi numri ndoshta i atyri që duan dhe mund të jenë pjesë e festivalit kushtimisht të themi të zvogluar, sepse ndoshta dështisht edhe mui madhë se që është. Ajo, numri është zvogluar automatikisht, është zvogluar që nga filimi, mirë po ditën e premte pak para filimit festivalit që omorën edhe masat të reja, kjo numër shkoj drejt ulljes. Sa i përket regulave, jemi të luntur që kemi një bashkëpunim të ngushtë me policinë e Kosovës, që cilët në gjdo event tonin minimum ka nga dy ekipe që përna vinë, po mi afton prezenca e tyre me pas afer që ne me undjet sigurt, masat janë duke u respektuar, nuk kemi asë një shkelje diri tani dhe jemi shfrydzoj rastin me i falemderua dhe tëftuari dhe qydetare që po e tregojmë një loj vetëdijësimi dhe po pa i thënë ne, po i respektojnë këto regula. Pas taj hyrja mrenda në teatr, dihet që është 50% e publikut, dihet ajo automatikisht që duhet të jenë minimum të kënë dozën e parë,
të kenë një PCR ose të kenë dëshmi që kanë antitrupa. Pa njërën nga këto, hyrja do t'ju anullohet. Pra, e kanë të pamundur. Pjesë e prifesit ka qenë edhe muzika e mirë? Po. Vazhdon të jetë, dje pak shiju në trafoj, disa plane në shkuan huqë. Për sot kemi një band shumë të mirë, disa tri të mirë të Prishtinës që do të në arktojnë diri në ora 20:20, përshka këse në 20:30 veç më ndalet gjithë shka dhe dritat janë off, qytetarët janë në drejtë të rrugës për shtëpit e tyre. Po shpresojmë edhe njerë, po them se mës me pas shi edhe me shfitzu këtë after party që filan. Ati si, është mirë edhe kur bje shi nga njerë me të gju muzikë mirë, disim duke të pak inspirusë. Po, veç pa isjet digjem, pas taj pje ujet. A, duke pas mulloj për pa isjet. Po, pjesa ku është e vendosur bendi, nuk ka mundësi asë me pas mbulloj. E kuptoj tani o mirë krejt arsyen e krejt saj. Mirë Mika, ne po shpresojmë që koha do tjetë në favorin tuaj sonte, për t'ju lëm pas radhën gjarjeve të tjera të shumëta që do të karakterizojnë ditën e nesërme. Pa kalu të dita e nesërme, sonte ka super filma në datë të tëntarë. Nuk të du me unë vetë bërshë, i kemi Luani Eshat e Kodrës. Mrekullit. Do të nëndëroj me ardhjen e tyre edhe regjisorja, producentja, cila një kësisht është edhe nëna e regjisorës, edhe tri aktorët tona që na kryen me qëmë. Në film që ka me pas edhe premier në festival ndërkomtar, nëse nuk ga boj. Pati, e kishte, se mu isha në fushim. Dhe na u kthye me qëmë për aktorët më të mira, morën tre aktorët tona. Qmimin... Pra kemi me pas mundësi sonte në teatrin. Sonte me u pa, me u taku, me bo foto, me bashkëbisedu, me qatë do një krejt ekipi. Kur po përmendet Luaneshat, krejt po fokusin po e kemi të femrat dhe po e harrojmë sugarin, Andin, ne i themi sugarin, Andi Bajgora, adha e është pjesë e aktorve të kastit kryesor. Ata gjasht do t'jenë, me sa e di unë gjasht janë diri tani që kanë e kanë konfirmuar ardhjen e tyre. Pastaj, para se me fillu Luaneshat, nga ora 20:30, kemi Bolerën në Vilën e Pleqve, film gjojnë nga Spartak Pecani. Margarita Gjepën, kemi knarësin të kemi sonde të tuar, kështu që edhe ata kush janë adhuruës të kolozëve t'il, mundën me ardhë dhe me utaku nga afer me këta. Një pasditje jashtë zakonisht e këndshme kjo do tjetë, pak të mështu puna premtonë. Po kemi frikë edhe me mendu sa e kanë që mundet me qenë se në diqka me ndodhë krejt bjenë. Unë po besoj shumë që gjithë shka do të realizohet si pas planit, për t'i lënë më pas hapsir në gjarjeve edhe aktiviteteve të ditës në nesërme. Edhe nesër kemi ditë ko gjatë në gjeshë, kemi shumë takime të priforumit, kemi gjithashto edhe pjesë të Kosova Rising Star. Do të kemi tëftuar tri gra shumë të lartë në fushën e tyre të cilat emrit të cileve kalon nëm në për shumë vendet botës. Pastaj do të kemi me të pot njëtat ta kemi me aktorët dhe aktorët e rinë, që për mendimin tim është një përparësi shumë e madhe dhe përvoje pa shpjegushme dhe pa këthyeshme për gjithë aktorët e rinë, duke përshiktu edhe vetëm, pasi që dhe vetë jam aktore. Priforumi ka anën e tyre të debateve, temat të ndryshme do të diskutohen, pa të shumë që edhe njësër të kemi një listë të gjatë të filmave, duke fillu nga filmat e shkurtër, dirita të filmat e gjatë, do të kemi dokumentar, gjithashtu nëse s'ka bëj njësër e kemi edhe programin e Let It Be që i takon në komunitetit LGBT. Pastaj njësër kemi edhe para pregaditin për të premtën, që të premtën do të matë edhe pribitësi, edhe ajo është në hapsirë të hapur, kështu që po shpresojmë që shiu do tjetë lartë. Mika, unë po të falendroj shumë që në mesin e krejt aktiviteteve dhe punve që nuk i bëjnë një zyrtare për komunike, po e bëjnë të, sepse e di që ke pasë të ditë shumë gjeshur, po të falendroj shumë edhe po shpresoj që sonë të njësër edhe ditët që kanë gritur me shku në njërë matë mirë të mështë. Falim derit edhe për juve, falim derit për blirësimin. A ti përpe thamë se minkë, në gjdo kohë me thirë, ta jep një përgjigje edhe heqë mësë me vetë për punë e një zyrtare të komunikimit nuk lëmë, pa ti jep një përgjigje. Jo, jënë qasit tipi që s'ka shansa, gurët dhëtë me qenë dhe me gjetë përgjigje. Kështu duhet se kështu bëmë festivalet e më dha.
Faleminderit shumë që ishe. Faleminderit edhe juve. Të dashur miq, Minka veç na foli për filmat, për gjërat e këndshme që do të ndodhin sonte, për bendin që do të performoj muzikë live, mundësinë e keni. Uroj edhe po shpresoj që koha me qenë në favorin tuaj, por edhe të prifesit. Dhe ne do të vazhdojmë tutje, është koha që të marim informacione nga miqtë tona Faris në blokun e dytë të marketingut dhe më pas të kthehemi me një rëfim shumë të veçantë për një shqiptar nga Kosova, i cili pasi që ka qëndruar 28 vjet në Suedi, është kthyer me investuar në një fshat, në fshatin e tij, në qytetin e Vushtrisë.